është koha që ta kemi një mysafir tjetër. Sot e kemi rëndit sigurisht ndryshe pak emisione. Do e nisim me një bisedë që do e realizojmë përmes dritarës tonë e që do të shkojmë në Shqipëri, më saktë në Lushnje. Atje është Sonja Rap, i cili na pret bashkë me miqt e tij, i ka rreth 50 prej tyre. Kështu që Soni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, jeni. Mirëfaleminderit. Ti si je? Mirë, ju? Wow, sa miq paske. Qysh e një zakonisht ditën, Soni? Ja, janë 4 pluma nga të mësuar, nga 50 ta kasit janë më të mësuar. Okej. Në fund ma si maroj punën, të shkojmë punojmë 8 orash, edhe ma se kemi kohë lirë, vazhdojmë punojmë dhe qik me këta, se duen dhe këta atë punën e vetë dhe talosh i kohë me këta. Po, po e nisim pra pak si loj historie, nga të nisi dëshira për të marrë me zogjët? Unë kam gati gjinë moshën 7 vjeqe që i mbaj plumbat, nuk i kam hequr asnjëherë, i praktikoj një tur si që kam dhe tani 50 kohë, dhe para shumë kohës ku nuk ka pas rrjetet sociale, më ka lënë një ide që të bëj një të tillë që kam qenë këta 4 sot. Dhe kam bërë, po atëherë nuk ishte mundësi publikimi në për rrjetet sociale, se nuk ka pasur, bëhet fjalë para atë diku të 20 vjet. Po. Se tani që dolën këto TikToku apo Facebook gjitha, ka mundësi dhe duke i postuar video dhe duke i stërvitur këta për ditë, duke arritur këtu ku janë. Po, sa copë ke? Kam 4, kam këshu të mësur, jam duke praktikuar dhe të tjerë, kam dhe rreth e 50 kokë të tjerë që i mbaj. Wow. Këta 4 janë ata që e përmenda, mund është me na njoftu me ta, sepse ashtu që që e kom pojë se cili ko emër. Po, kjo është femër, nuk i kam qurë e emër akoma, është femër e re. Kjo është Tsunami, është Etasin. Kjo tjetëri është Tornado, se nuk rrinë urtë, ata është dhe njeri poshtë, jeshtë. Ta i sonë, ja ku po e marrin se du lozin këta, nuk para. Shumë të bukur, kërësë. I kam të tre i kam e emra, vetëm njerës nuk i kam e emra akoma, si kam qurë emër, tre tjetë i kam e emra. Një pytje, pse i ke emruar Tsunami, Tornado? Jam pasur në fakt të janë tingullon me këto gjarët e fuqishme dhe këta janë shumë energjik dhe i kam vënë emra që t'jenë diçka energjik. Pra ndaj. Ti e përmendë se i ke rreth 50 prej tyre, mirë po këta 4 edhe i ke trajnu, i ke mësu kështu në përgjësi edhe ke punu më shumë e ta. Si është, si mund është me, si arin do të thot me punu, me i mësu, edhe pse jo me i bo kështu të kuptushëm? Unë merem zakonisht me këta që të merësh është shumë e loshme, pak dhe shumë e vështirë, por jam marrë nga 3-4 orë në ditët duke i stërvit për ditë, duke ndjiku me makinë, me motor që mbjekin me kilometrë të tëra që vinë pas makinës, duke në tjerë në apsira që fluturojnë nga njusë të more, bredin gjithë vendin dhe vinë hule prap ku jam una, nuk largohen që të hulen diku tjetët. Dhe duke i praktikur gjera në ndryshme që i mësoj ato gjerat e veta që që i kanë dhe këta, i mësosh për ditë nga pak jetë afrohen, të jetë mënda afrushe, mos jenë shumë të egrë. A ke marrë pjesë në gara? Faktikisht nuk i përvoj për gara, se nuk i kam për gara këta, po dhe nuk duhet i putë, sepse është gjithë jo punë që kam bërë dhe mund t'i domtoj në i gjerë në i skiptera, për qëka tjetër dhe është puna dhe gjitha punë poshtë pasaj. Soni, si arrit tjetë lidhja jote me plumbat, se sigurisht për me i pas 50 prej tyre duesh me i pas shumë për zemër, dhe duesh me pas një lidhje shumë ngusht, sepse kërkojnë kujdes të veçant, dhe mandej, ashtu që kemi kuptu, kafshët, shpendët në përgjithsi, arrin me pas një lidhje, një kështu gëgjat ngusht me njerëzit, sepse i kuptojnë mësë mirë, i thonjë. Unë faktikisht në këta edhe e kuptoj shumë mirë si silën, po edhe më kuptojnë shumë mirë, kur janë, sepse ka dhe këta pjesë të tyre që bëhe nervozë, dhe po t'i gatmosh në ato pjesë i pune njerë, dhe që kur janë të mërzitur, du t'i lesh qëtësojnë. Kështë në dhe këta, du t'i kuptoj, që nësë t'i kuptojnë, ja shikon këta nuk rrinë, po t'i e mund të nuk rrinë do t'pa mua, t'i është do rrinë 2-3 minuta, ose edhe më pak do lujnë dhe e kuptojnë që do t'i pire këtu prapë. Po si a bën kur t'largosh nga shtëpia? I mbaj mbyllur në kafas, po
sa me zi rrinë, sa më shikojnë që vinë nga puna, duon të shpërtejnë ka fazin, duon të dalin me një këta japë, berën direkt, vinë tipit. Kushtë të zeri thandin i pari, kjo që ka të një lartë në kokë tuja, kushtë tipi i pari. E kemi pa që edhe në rjetët të ndryshme sociale, përmende pak me herë TikTokun, poston shpesh? Po, postoj shumë video, kam pas të e kam ankandin e dy se një ankand më shmyllë për momentin dhe kam postur këtë gjatë, një përsa një të këtë gjatë bjetë. Ja, po i shojmë edhe video tashmë në dalje. A mundesh më na tregu pak më shumë për shembull rreth plumbave, sepse ndoshta të tjera jemi mësume, po plumba nuk është që ka shumë njerëz që i mbledhin kështu edhe i mbajnë i rrisin në mënyrën më të mirë. A mundesh më na tregu pak a shumë karakteristika që i kanë plumbat, si duhet më kujdes për ta, çka duhet më pas parasysh? Këta duhet të kujdesesh sepse mundi kapin dhe smundje të ndryshme, duhet i shikosh çdo ditë ose çdo moment që të kujdesesh edhe duhet i marrësh shumë mirë me vaksina, me të gjitha, sepse kapin ka dhe smundje që i kap shpesh plumët. Duhet të kujdesesh se ndoshta ndonjë smundje dhe e kalon atë limitin dhe nuk e arrin dot në kohë, nuk e arrin dot ta kaloj pastaj se plumi është delikat. Por me vaksina, me ushqim mirë, kanë rezistentën e tyre, se shkojnë ka jetë djatësiko gjatë mirë plumbat. Tash të flasim pak edhe për se cilin për i tyre. Cili është kështu pak më problematik, sepse e the emrat ja u kelon për shkak se janë shumë të lëvizshëm, janë shumë energjik, edhe po cili për i tyre ndoshta është kështu që e ke pak ma problem me të? Ky që është këtu lartë kokët, ja. Po vlejët. Cili ke ky? Vulkani, jo. Është ky tjetri, po se qa tsunami, është ky tjetri. Ky është bo. Është shumë kokfort, po dhe shumë plumb i zgjuar. A arrin me kuptu për shambull gjendjen emocionale, kur nuk jenë disponim ose diçka? Po, janë shumë, ta kuptojnë qdoj gjerët e kun vetëm se nuk kanë gojtë flasin, kurse gjerët e tjera i kuptojnë gjitha, vetëm se s'kanë gojtë që të reagojnë që të këtë përgjigje. Qka bojnë për shambull kur shruhen që je nervoz ose mërzit shumë ose? Vinë, tani janë për momentin se janë qikë kështu se sa dollën në ambjezi, fillojnë me të biskuar këte nga fityra, nuk lera ha, duen të luajnë, duen të t'i nxjerrë zhiro që t'i argëtosh, gjose të t'i lesh aty brenda nuk t'i ato vinë, të hipin, do t'gricin me skjep, me thonjë. Po. E kanë atë instinktin që i kuptojnë gjërat. Tani me qënë se ke lidhje emocionale, a mund t'a paramendosh ndoshta në t'a me jetën pa toma? Jo, këta nuk besoj t'i e në njërë. Unë kam 7 vjeç, teri pësot jam 33 vjeç edhe nuk i kam e gjë asë njërë nga shpia. Kështu që nuk besoj t'i e në njërë, si do mos këta njërë që i kam kështu të rësuar. Po këtë lidhje emocionale do e trashgosh ndoshta me antarët e familjes, do i mësosh edhe ata, apo si qëndronë puna, a i dëshirojnë ata? Po i kanë qef, jo kështu që unë, fëmit, gota dhe mija në fakt janë shumë lidhur, po këta nuk i pranojnë gjithë bina, ato i kanë shumë qef. Po këta nuk, këta ka një gjithë veçantje, nuk lën një ri për shumë këtu ku jam unë, po të vi një ri që të preke, ha, nuk lën një këtë kjaftet e kur. Na, ko kanë edhe gjeloza kështu, ha? Janë shumë gjeloza. Territorial. E, qështja u dalon emra, atë se mu pëmdu kënë gjithë njësoj? Po ti ndoshta i shikon për e të partë, po unë i kam për ti të dhe i kam si gishta të dhurve që i njohë. E kanë që i këpandën e ndryshme nga njëri tjetëri dhe dalohen shumë shpejt. Ti e në video e po amë që do më thonë edhe gjatë kohës ku lëvezni, do më thonë i qetë në hapsirë, atë ka ndonë ndo njëherë me u zhdukë ndo një prej plumbave? Jo, nga këta 4 jo nuk ka bërë vakti. Nga këta 4 jo, do me thonë nuk është problem, e din që kanë më ukthi prap të kësone. Unë i kam lëshuar për shumë në gjdo vend, në qytetë ku ka njerës populluar shumë, dhe këte nga përfushat kanë ikur, kanë arrit, largohen dherin 3 km largësi nga unë në momenti që janë ngritur, kanë dajtur gati një së more, kanë prit e vendi dhe janë këtyrë të gjitha dy të vendi prapë. E që shke arrit me kuptu që ndështë atip, po do në me umerë pikresh me këtë pjesën e plumbave. Keni s'kejt rasisht, apo qysh? Jo, rasisht. Nuk, se shiko, unë jam i pari që e kam bërë këtë në botë, në momentin flasin. 30 vite e këtejtë, më përpara nuk e di. Jam i pari që e kam dzirë këtë shpikje dhe si të ta them dhe këtë shpikje të plumave. E kam bërë rasisht duke parë gjera që pluma të ofronin të najsi që të vinin, se kuli maja ka fatë më vinin më afroeshin dhe në janë këshu vetë nga përdure. Thash, pse mu s'ta përvoj njërë, thash,
ta marrë njerë një ta përvoj ta të bus, që në ndjekë shu të bëjt gjerat bugra, dhe ja rrita që limit. Pa. Soni, falemderit shumë për kohën, dhe urojmë që të kesh një ditë mbarë sot. Shumë falemderit për ju, falemderit. Respekte, përshëndetje për këtë Kosovën. Falënderit shumë, me knatësia dhe një anje. Përshëndetje po ashtu edhe për tornado, tsunamin edhe cili ka tjetre. A pat vulkan as pat? Edhe Tyson. Po. Kur do që ja vendos emrin edhe femrës, në lajmërojnë. Po, pat tjetë. Knatësia dhe një herë. Falënderit, miru pashim, e kalosh. Falënderit shumë. Miru pashim.